جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن، جمعية القرآن. 18 dhe i 18 më radh është Musa alayhi salam dhe vëllavi i tij Haruni. Se Musa alayhi salam ka qenë pejgamber, por edhe vëllavi i tij Haruni ka qenë pejgamber. Këta kanë qenë në një kohë, të dytë kanë qenë me një kohë. Dhe Allahu Azza wa Jall e përmend Kur'an thot: "Wa laqad atayna Musa al-kitaba wa ja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira." Na thot, ja kemi dhën librin Musës alayhi salam, ja kemi dhën librin ati dhe me të ja kemi dërgu edhe vëllavin e tij si ndihmëtar. Vëllavi i tij si ndihmëtar dhe kur ta mësojna në herë pak ma gjatë historinë e Musës alayhi salam, keni me vërejtë se vëllavi që mas shumë të që njef historie që ka desht vëllavin e ti, muna me thonë se është Musa alayhi salam që ka desht vëllavin e ti Harunin. Se qatë që me ka desht dhe është bo sebep Musa që Haruni mu bo pasaj pejgamber. Për ka thonë që o Zët, ma jep mu vëllavin tim që të ndihman se vëllavi jem është ma orator, është ma din mi shprej fjallët ma mirë, është ma i mirë në të folë, se në ma jep edhe vëllavin tim ndihmëtarë. Dhe nësi vëllave që ja ka ditë të mirë, ose që ka përfitu prej vëllave të ti, nifet Haruni që ka përfitu prej Musës alayhi salam. Ndërsa këtu, te Musa edhe një gjë, po e thamë se Musa alayhi salam, si i 17 në radhitje, është pejgamberi i parë që i ka zbritur liber. Pejgamberi i parë që i ka zbritur liber që nifet. Në ajete dhe në hadithe. Për shkak se Allahu Azze wa Gjell edhe pejgamberve para Musojt ju ka dhonë fletushka. I ka dhonë Ibrahimit a.s. Për i ka dhonë edhe Musojt fletushka gjithashtë. I ka dhonë Ibrahimit a.s. I ka dhonë hadithin që khilaf në zinjir, i ka dhonë edhe Shithit, edhe pejgamberve të Idrizit, pejgamberve të tjerë, i ka dhonë fletushka. Vetëm se si liber është i pari që pejgamber që i ka dhon është Musa alayhi salam që i ka dhon Tevratin. Mos ta ngatrona nëse ndonë renditje mi shku që shdohet, mos ta ngatrona me thonë Zeburi është para Tevratit. Se Zeburi, e përmendim në vazhdim tani inshalla, që ja ka zbrit Zoti, ja ka zbrit Davudit alayhi salam Zeburin, këto e ka zbrit pas Musait. Pra mos pore është Tevrati, tani Zeburi, tani Injili, tani është Kur'ani konkluza e krejt librave të shpallura dhe të zbritura prej Zotit dhe që i ka përmbledh krejt ato dhe që i ka bën ato libra të mëhershme të dërguara dhe ky Kur'ani është dërgues. Ndërsa Allahu Azza wa Jalla përmend në vend tjetër thotë Suratul Mu'minun thot: "Thumma arsalna Musa wa akhahu Harun bi ayatina." Na e dërgotëm Musain edhe vllavin e tij, vllavin e Musait, vllavin e tij Harunin me argumente mrekulli. Mrekulli kemi dhënë atyre dhe për mrekullitë e Musait kanë më fun inshallah gjatë. Wa sultanin mubin edhe argumente të qarta ju kemi dhënë këtyre dy pejgamberve. Thët ila Fir'aun wa mala'ihi fastakbaru wa kanu qauman 'alin. Edhe këta dy i dërgotëm tek Fir'auni, edhe grupi i tyre që njekshin Fir'aunin, i dërgotëm tek ata dy dhe ata populli i Fir'aunit ose pasuesit e Fir'aunit e kundërshtuan dhe u tregotën mendje mëdhaj për shkak se ishin prej mendje mëdhajve ose kundërshtuan se ishin prej mendje mëdhajve. Nga që kjo i puna jetë se për këta është gatë historiku, vetë se me ka dhu që Allahu i ka përmenë si pejgamber. Pra, Musa dhe Haruni janë pejgamberi i 17 dhe i 18 më radhë që nifën.